deputete, kryetare e Forumit të Gruas Socialiste të Shqipërisë, Olta Gjashka, është gati për të rrethuar. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta kënaqësi. Zonja Gjergjka apo Olta? Olta. Në kuptimin tënd, Olta. Olta, sa vite u bën në politik? U bën 5 vjet, ky është mandati im i dytë. 5 vjet aktiv, por edhe më përpara. Dhe do jetë kjo pjesë e parë fokusuar në jetën publike. Natyrisht nuk është vetëm politika, janë angazhime të tjera që Olta ka patur dhe më herët. Në fakt në politikë e hyr si? Nga? Kam hyrë përmes angazhimit tim shoqërisë civile, por kryesisht në atë sferën e qeverisjes të mirë edhe të kritikave që unë i bëja qeverisjes të asaj kohë, përmes lëvizjes mjaft. Kam idenë që duke u evidentuar në ndoshta edhe në vëmendje mediatike në atë kohë, mora një ftesë nga leadershipi i Partisë Socialiste për të përfshirë më aktivisht si kandidate për deputete e Partisë Socialiste. Lë mjaftin për politikën. I ka shërbyer më shumë politikës apo shoqërisë civile lëvizja mjaft? Unë besoj që i ka shërbyer të dyjave. Mm-hmm. Besoj që ka një lidhje shumë simbiotike mes të dyjave në sensin që një votues i mirë informuar është edhe një qytetar, le të themi, që e bën politikën më të mirë dhe më të përgjegjshme. Në këtë kuptim të rinj që u angazhuat në politikë, kryesisht në Partinë Socialiste, dhe për këtë arsye shumë nga njerëzit mund të pyesin: u që një lloj zhgënjimi për shoqërinë civile, kjo tretje e mjaftit në politikë? Në fakt, unë nuk e shikoj kështu. Unë e shikoj krejt ndryshe. Unë mendoj që sa më shumë të jenë njerëzit të cilët kanë ide të qarta dhe përfshihen politikë, pavarësisht se janë në sferën e majt apo në sferën e djathtë të saj, dhe sa më inovator të jenë, sa më ide të qarta të kenë për politikën, sa më shumë ta duan politikën si mundësinë për të ndryshuar gjërat, besoj që aq më e mirë bëhet politika, aq më e përgjegjshme bëhet politika si shërbes publike ndaj interesit. Atëherë me këtë logjikë i bie që pjesa më e madhe juaja që hyt në politikë, pas keni patur një ide të qartë të përbashkët lidhur me atë se çfarë profesion politika, përderisa zgjodhët të gjithë së bashku të bënin të njëjtën lëvizje. Në rastin tonë kemi pasur ide të qarta për ideologjinë që donin të përfaqësonin, që është ajo e majta. Pra, një qeverisje në funksion të interesave të atyre që janë nevojë, një qeverisje për një Shqipëri të varfër, do të thosha, që në kuptimin tim, në ato çfarë unë besoj, që është, siç e thash, ideologjia dhe filozofia e majt, është për mua teoria më e mirë e zhvillimit. Ideologjia, filozofia e majt, vjen diçka si pjesë e origjinës, e familjes, apo fillon e finalizohet me Oltën zgjedhja? Duket sikur në fakt vjen nga familja, por në fakt vjen më tepër nga formimi im profesional dhe akademik. Unë kam studiuar shkenca politike, kam studiuar në Amerikë, kam studiuar në një shkollë që mund të konsiderohet e majt nga idet edhe nga filozofia e gjithë. Në fakt shkon majtë. Atëre paktin e bëri Sonila, Olta mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Do të kthehemi tek përzgjedhja juaj për të hyrë në politikë. Por duke se vetëm një fije flokë, një fill shumë i shkurtër, i vogël, ngushtë ka ndarë vendimin tuaj për psikologji, filozofi apo shkenca politike. Në fakt, si çdo student në fillimet e studimeve, dhe unë nuk i kam pasur ide të fortë qarta. Universiteti në Amerikë të jep një dy vjeçar kohë që ti të ndash mendjen se cili do të jetë përqendrimi yt akademik. Në atë kohë më pëlqente shumë filozofia, po më pëlqente shumë edhe arti, më saktësisht historia e artit. Shkencat politike ishin, le të themi, një rastësi, për shkak se u pata disa profesorë dhe disa klasa që më ngjallën interesin për shkencat politike, disa njerëz që flisnin me shumë pasion për atë që është arti i mundurës, që është politika, duke
më përcjell edhe mua të njëjtin pasion për ta parë politikën, siç po thoshte edhe pak përpara, si shërbes publike. Dhe në këtë kuptim ja hyra dhe e kam dashur gjithmonë. A e mbani mend pedagogun tuaj amerikan që ishte ai filli që drejtoi karrierën tuaj politike? Sigurisht, ka qenë viti i parë, madje edhe semestri i parë i vitit të parë të universitetit. Ishte një personazh jashtëzakonisht shumë karizmatik, po edhe pak jo konvencional për nga mënyra se si i përcillte ato idetë vetë. Përgjithsisht njerëzit ande ose pedagogët janë një çik më të kujdesshëm për të mos thënë gjërat që mendojnë, po për të ngacmuar studentët që të analizojnë të gjitha kahet e mendimit politik. Ishte një njeri një çik transgresiv, por absolutisht shumë interesant dhe ngjallit të. Ai ngacmoi Oltën. Absolutisht po. Që është sot. U kthyet nga Amerika drejtë në grevurie. U kthyet në politik. Një agresivitet në ambientin e ashpër politik. U penduat, pati momente pendese, momentet e para të ballafaqimit të pankave të shkollës, të literaturës, të profesorit, modelit me modelin politik shqiptar. Dua të jem e sinqertë, dilema kam pasur shumë. Nuk është se kam menduar ndonjëherë që ndoshta kjo nuk ishte zgjedhja e duhur. Isha e qartë që do kishte vështirësi, ndoshta nuk e dija se çfarë do mpriste dhe jam ballafaquar me shumë panjore. Dilema pa diskutim kam pasur nëse mund ta kisha bërë më mirë apo jo. Megjithatë jam e bindur për zgjedhjen që kam bërë. Edhe kam përshtypjen që thjesht kam marrë parasysh gjitha vështirësitë që do të has rrugës. Kostot politike, absolutisht. Faleminderit për raundin tjetër. Mirëmbrëma, Olta. Mirëmbrëma. Nga momenti që u futëm në politikë deri sot, a janë përputhur pritshmëritë tuaja? Çfarë prisnit ju me futjen tuaj në politikë? Nuk e di, do të thoshe që janë përputhur pritshmëritë mia. Prisja që politika të ishte më shumë arena e mendimit sesa ajo e muskujve. Në këtë kuptim kam pasur edhe unë vështirësitë e mia për të përshtatur. Megjithatë, vazhdoj të mendoj që me vullnet mirë, me një vizion shumë të qartë, asgjë s'është e pamundur. Është akoma politika kështu arenë e muskujve dhe kush i përqaset më shumë kësaj lloj filozofie? Opozita e sotme, majoranca e sotme? Fatkeqësisht po, në sensin që opozita e sotme. Apo nuk dua e tërë politikën në përgjithësi. Në fakt desha ta shikojnë çik më gjerë se kaq. E tërë politikën në përgjithësi. Ka njerëz që kanë një vizion më të qartë, ka njerëz që kanë një botë kuptim shumë më kontemporan, le të themi, por ka edhe të tjerë që janë anakronik, edhe gjithë se cili e përfaqëson politikën si pas botë kuptimit që ka. Them që është arena e muskujve sepse jo gjithmonë fiton me i miri, apo jo gjithmonë ecën përpara me rita. Pra nuk është një sistem meritokratik si kudo në Shqipëri. Por shpesh fjala e fundit është batuta e fundit, edhe pse jo fort etike. Shpesh fiton ai që thot fjalën e fundit edhe jo ai që ka idenë më të mirë. Flasim gjithmonë në një ballafaqim të komunikimit politik. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që është politika është dekurajuese edhe për ata që mund të kenë një mentalitet të ri, qoftë për nga mosha, qoftë për nga formimi, sikurse janë mundë shumë tjerë në politikë. Kur flasim për muskuj, zakonisht flasim për meshkujt politikan, po edhe gratë funksionojnë kur nxjerrin muskujt në politikë. Alianca e grave po funksionon dhe si, me muskuj, pa muskuj, apo më qetë, ndryshe me filozofi tre? Unë mbështes shumë fort. Nëse mund të përdori metaforën e muskujve në rastin e aliancës grave, po, zëri forcohet, idet janë më të qarta, mbështetja është më e madhe për njëra tjetrën, dhe si gra mund të ngrem zërin shumë më fort në parlament për ato çështje që i takojnë grave, që i takojnë mirëqenies të grave, të fëmijëve, po dhe drejtave të njerëzit si një ombrell më e madhe që i përfshin edhe barazinë gjinore. Në këtë aspekt po, alianca e grave ka më shumë muskuj. Por në aspektin tjetër është një gjë absolutisht e domosdoshme për të na bërë bashk për ato çështje. Pra në aspektin tjetër nuk funksionon gjithsesi.
politika nuk duhet në ndaj. Në më thënë, aspektin tjetër nuk funksionon i gjithësësi, pavarësisht se keni një aliancë, në aspektin jo të çështjeve që mbulojnë vetëm grant, por agenda politike është agendë politike, por për çështjet e barazisë gjinore dhe avancimin e këtyre drejtave jemi bashkë. Do t'i rikthem gruan s'për gruan, edhe në politikë. Olta e mjaftit. Mjaftit që dikur kritikonte politikanët. Si u ta vlerësonte sot Oltën politikane? Jam shumë kritike ndaj vetes, pa diskutim. Do doja të flisja më fort, ndoshta edhe për gjëra që nuk kam folur. Megjithëse njëherë si kritike e mendimit kritik brenda Partisë Socialiste. Vërtet. Shpresoj të jetë kështu. Sigurisht është shumë e vështirë në njëherë për një grua të jetë në një formacion politik, për shkak të gjitha atyre pengesave apo vështirësive që edhe ne sapo po i flisnim. Dhe në këtë aspekt do doja ndonjëherë të isha edhe më e fortë apo më kritike nga që jam dukur. Por është një sfidë që pa diskutime kam me veten edhe... Ke arritur të mbetesh vetvetja, Olta, sa ke braktisur për të qenë politikane? Unë shpresoj që jam vetvetja. Dhe... Ja del? Të lë politika? Ky është një kompromis që në fakt e kam bërë me veten qysh prej fillimit. E kam të qartë që në politik duhet bësh kompromise për shumë gjëra, po kompromisi me veten është ai që për mua është krejt i palejuar. Kështu që unë le të themi luftoj çdo ditë. Partia Socialiste mendimin ndryshe nuk se ka arritur të mbijetoj. Çka do thotë se ngjan kjo edhe mendimi i pavarur e ka patur të vështirë mbijetoj. Se mendimi i Olta Gjaxhës ka mbijetuar vendin e Partisë Socialiste. Unë nuk bie dakord me këtë. Nuk do thoshe se nuk kam mundur të mbijetoj. Është sigurisht e vështirë që të flasësh kundër, le të themi, një mirë kuptimi kolektiv të një forme tjetër. Megjithatë, mendoj që Partia Socialiste është e vetmja parti emancipuese dhe modernizuese në vend, sa i takon mendimit ndryshe dhe sa i takon debatimit ideve të ndryshme, pavarësisht se pastaj vendimet pa diskutim janë përbashkëta. Dhe edhe mendimi ndryshe duhet i përqafoj. Po e bëj pyetjen që përgjigjen Tamari Picari. Në kryet forumit gruas, je krenare për një nismë sigurt themeli për rikthimin e dinitetit gruas? Përgjigjen. Unë kam pak kohë në kryet forumit gruas, nuk më është bërë ende një vit. Megjithatë jam krenare për një gjë. Bashkë me kolegët e mia kemi udhëtuar në të gjithë Shqipërinë. Jo thjesht kemi rifreskuar strukturat, por i kemi fuqizuar ato për të qenë shumë më të forta edhe brenda Partisë Socialiste. Dhe ju pak më përpara më pyetët për aliancën e grave në parlament. Unë gjykoj që është shumë e rëndësishme, por gjykoj që është akoma më e rëndësishme fuqizimi i forumeve partiake në parti, sikurse është edhe forumi i gruas, sepse duke fuqizuar gruan brenda partisë pa diskutim që fuqizojmë edhe aliancën e grave parlamentare. Edhe të grave në qeverisje, më lejotë të bëjnë shtesë. Absolutisht. Por kjo është një gjë që mua më bënë shumë krenare, që qeverisja socialiste sot, ka duket se ka bërë krenare dhe... Nuk ka pasur asë njëherë. Ka bërë krenare dhe kryeministrin, që ka vendosur në poste mjaft decisive, të forta, të fuqishme. Pa diskutim. Vinda arvura, para, vendosur gra. Pa diskutim, dhe janë gra shumë tafta. Qëfar ka lexuar ai në këtë formulë? Ju jeni një personazh, një figurë politike, pranë kryetarit në vendimet rëndësishme të tij. Mund të më jepni një formulë? Pa diskutim aftësinë. Unë, për aq sa e njoh, e vlerësoj për faktin që nuk do të bënte kompromis me paaftësinë, sa i takon bashkëpunëtorëve dhe ekipit tij të ngushtë. Në këtë aspekt, gjithë secila prej grave që sot përfaqëson qeverinë e Partisë Socialiste, por edhe të partisë të LSI-së, janë gra të afta, janë gra të zonja për të bërë ato detyra që kanë marrë përsipër. Po ashtu edhe për t'i dhënë atë imazhin e paqtë që vetëm grat i japin politikës. A ishte tamam e përgatitur Partia Socialiste për këto vështirësi dhe pengesa që po hasin qeverisje? Po jo. Po. A ka fraksione brënda Partisë Socialiste dhe nëse ka kush i përfaqëson, sigurisht jo legjitime? Këtë të thoshe se janë fraksione,
do të thosha se krijohen grupime, momente të caktuara, mbi ide të caktuara, mbi projekte të caktuara, mbi mënyrën, mbi një mënyrë apo një tjetër se si duhet hartuar, le të themi, aksioni ynë politik apo edhe qeverisja sot, duke qenë se jemi në majorancë. Por mund të quaja fraksionet mirëfillte. Janë thjesht grupime, një mendimi të caktuar. Që i shihni gjithsesi të domosdoshme? Japin vërtet unë diçka? Them që janë absolutisht domosdoshme, sepse duke ballafaquar idet, pa diskutime dhe konkluzionet janë më të informuara dhe më të mira. Ju bëni pjesë në një grupim? Patjetër, shumë shpesh edhe unë kam idet e mia që përkojnë me një grup apo me një tjetër dhe... Çfarë nuk ju pëlqen nga mënyra se si po qeverisë Edi Ramës? Unë mendoj që shumë herët për të vlerësuar. Vështirësit janë njerë zakonisht shumë të mëdha dhe është vështirë që të më kërkoni mua që të jem kritike. Me gjitha të, unë mendoj që derim tani, qeveria ka dëgjuar zërin e njerëzve edhe për gjëra që pa diskutim mund të ketë pasur edhe mendime tjera. Dhe në këtë aspekt, unë jam shumë e kënaqur që është një qeveri përfaqësuese, mirë filli. Kur thot Ben Blushi se qeveria vetëm ka folur, por nuk ka bërë asgjë dhe duhet bëjt diçka, duhet të eci për para, ka të drejt? Pa diskutim. Por ka një moment për të folur, ka një moment për të vepruar, është vetëm fillimi, është akoma duke u audituar gjithë që ka ndodhur në 8 vitet e qeverisjes kaluar, dhe buxheti kalon tani shpejt, do të ketë kohë shumë për të vepruar. Por kjo nuk do të thotë se duhet qëndruar apatik, dhe nuk po qëndrojnë apatik. Për fut të Olta Gjatshka, mbaroj kohë, kështu që... Stres është, si që pëthojnë e rësirë, të athemi dhe në dritë. Vim në këtë round, ku përse riflasim për jetën publike, po do të përgjigjeni. Po, ose jo, e vërtet ose e gabuar. Kemi fituar politikanën, por kemi humbur historianën e artit, e vërtet apo e gabuar? Se që ke dashur të bëhesh historianën e artit. E vërtet. E vërtet është. Olta, je bërë pishman, e vërtet që je bërë pishman që ke hyrë në politikë në ndonjë natë, kështu të tërbu pahën? Jo. Dilema kam pasur, po jo, asë njërë pishman. E vërtet se kur ke hyrë dhe të kanë bërë pemën gjenologjike të familjes, i ndjerë kesh kur të kanë prekur të afërmit. Pa diskutim. Ti vetë, je bërë pishman për ndonjë deklarat publike që ke bërë ndaj kundërshtarëve politikë ku janë prekur të afërmit e tyre? Ndo është ta. Do të kishe dashur të shkruaj e vetat deklarat? I kam shkruar gjithmonë vetë deklaratet. Olta, e vërtet që i dëgjon vretjet dhe kritikat, nuk ju në nështroash. Po. Dhe përbalon me qëtësit qëtë gjë. Po. Dhe Olta, mjaftë ju krijuar për të larguar aksh politikan dhe për të cilë një tjetër? E vërtet e gabuar? E gabuar. Olta, është e vërtet që kryetari i Partisë Socialiste dhe kryeministri po bëhet gjithnjë e më i pakundërshtueshëm brenda radhëve të socialistëve? Nuk është e vërtet. Është e vërtet që ka mjaft të pakënaqur në Partinë Socialiste me mënyrën e sjelljes së qeverisë dhe me mos përfshirjen e tyre në qeveri? Ndoshta, po besoj që është e natyrshme. A ka një hendek midis grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe qeverisjes? Është e vërtet? Jo. A përfaqëson Gramoz Rruçi frymën e unitetit në Partinë Socialiste? Absolutisht po. A ka nevojë që në Partinë Socialiste të mbeten këta të vjetër që janë? Ka nevojë ajo për ta? Absolutisht po. Ka nevojë edhe për përvojën, ka nevojë edhe për frymën dhe energjinë e re. A kishte nevojë, është e vërtetë që qeverisja mund të kishte edhe një figurë të vjetër, si Bashkim Fino, Pandeli Majko? Mundet, patjetër. Mundet? Patjetër. Është e vërtet që Edi Rama zgjodhi të rinjt se i kontrollon më mirë se sa të vjetrit në qeveri? Nuk e besoj këtë. A është e vërtet që politika ndryshohet më mirë kur je si pjesë e shoqërisë civile se sa kur je së brendshmi në politik? Jo, besoj që absolutisht duhet jesh së brendshmi në politik. A është e vërtet që Olta Gjatshka, si deputete dhe si përfaqësuese Partisë Socialiste, u aktivizua shumë më shumë dhe
tashmë nuk është po aq aktive sa që ishte më herët. Nuk do të thosha kështu, po kam zgjedhur që të veproj në mënyrë ndoshta pak më ndryshe. Është zgjedhje personale apo pa diskutim? Zgjedhje leadershipit. Pa diskutim personale. A është e vërtetë që ju do të doni të përfaqësoheshit me një post si ministre? Do kisha dashur, por jam shumë okay me ekipin që ka zgjedhur. E po që do mbinte dita t'i jap një vlerësim për Olta Gjaçkën, nuk e kisha menduar. M'ke dhënë shumë vlerësime si gazetare në kohën që isha pjesë e shoqërisë civile. Si thon fjalës, kur thua të vërtetën, eleganca duhet lënë ke rroba qepsi. Për braktisin që ke bërë elegancës, në emër të së vërtetës, dhe jetë Olta Gjaçkën. Faleminderit. Kam zgjedhur sot të vlerësoj me 10 profesorin 72 vjeçar që u ndriçoi mendjen tyre në politikë. Ulta, në fakt, nga të gjitha gratë deputete ose politikane që kemi patur këtu, unë gjej te ky një sinqeritet që është pak i çuditshëm për politikën dhe për këtë, të vlerësoj dhe unë gjithashtu me 10. Faleminderit, por do të qëndrosh me ne sepse është edhe raundi personal. Patjetër, faleminderit.